E shtuna është një ditë e rëndësishme për kampionët e Teuta Basket, pasi të të zhvillojnë ndeshjen e parë të finales së madhe, e vlefshme për Superligën në basketbol për meshkuj. Në këtë kuadër, ditën e sotme u mbajt një konferencë për shtyp në Pallatin e Sportit të Ramazan Njela, të cilën juftojmë ta ndiqni të plot. Dëtor, jemi në fazë të finaleve, për balë sportit të usës është ekipi Brazilis. Finale shumë të forta, parë në aspektin e jashtëm, po është fa përdojnë të përësishme në në klubin e të usës. Dhe si është organizuar, si janë organizuar të finale? Në të parë ju përshëndesim, ju falenderojmë për interesin e medjeve. Kampionati ka ecur goxha mirë. Dy kemi pas objektivë që në fillim kampionatit të ruanim titullin. Një nga objektivet, kishim dhe kupën që për fat të keq nuk mundëm ta merrnim. Mendojmë se kemi shanset për ta fituar, për ta ruajtur titullin dhe këtë vit. Desha parë do duhet të ishte në këtë Pallat Sportit. Ka pasur interes në futboll? Pa diskutim, vitet e fundit është shtuar interesi në bazë të arritjeve që kemi në basketbol. Dhe për këtë ndeshje, ndeshja e parë është finalja e parë shumë e rëndësishme, se si do shkojë, interesimi është në 100% është i plotë nga njerëzit. Ndeshja e parë është sigurisht shumë e rëndësishme sepse japim tonin e ecurisë finaleve. Në basketbol luhet me 5 finale, kush fiton 3. Me gjitha të duke ditu që jemi në fushën tonë, kemi luftuar gjatë gjithë sezonit për të arritur këto objektiv dhe kemi favorin e fushës. Besoj se është e rëndësishme edhe për këtë fakt, sepse në fushën tonë jemi më komod, kemi mbështetjen e tifozëve tanë dhe shpresojmë që ta nisim mënyrën më të mirë finalen. Si është gjendja e skuadrës në fakt të finalen? Skuadra ka pasur një sezon shumë gjatë, besoj se janë luetur mbi 25 ndeshje. Me gjitha të i shohë në gjdo loj aspekti shumë të freskët, sepse motivimi është ai që ka bërë dë vetën, jemi koshqent për forca tona që kemi tregu gjatë gjithë sezonit, dhe sidomos gjatë kësa jave në servitje kam parë shumë vullnet, dëshirë të mirë, grupi është i plotë dhe me përgatitit e dura, për të filluar këtë ecuri finalit, dëshirë është e madhe nga gjdo lojtarë, sigurisht që kur fillojnë finalit pak emocione ka, për këto janë gjëra që 5 minuta para ndeshjes, pasaj lojtarët çlirohen edhe fillojnë të bëjnë ato detyrat e veta. Ju pagashtu një jepi të dy ekipe, si ekipi të tuaj, por e kini studuar në një po dhe të shtarë. Pa tjede. Sa mundësi ka skuadra të utës të ruaj, ose të mbrojti? Po, skuadra të utës gjatë këti sezoni është ndeshur me shumë kundështarë, është ndeshur edhe me Vllaznin, besoj se rekordi ndeshjeve është 6 ndeshje ndaj Vllaznis, kemi humbur 2, një në fillim sezonit, dhe ndeshjen e fundit tani ku ishim pa motiv të drejtën. Ndërsa ndeshjet e tjera, kur na është dashur fitoria, kemi të regu gjithmonë forcat edhe kemi fituar Krashi Vllaznis. Sigurisht është një skuadë që do respekt, ka forcat e veta, për dhe pikat e veta dopta. Ne kemi analizuar shumë mirë dhe për mua si trajner, po jam i bindur që kjo ekziston mendit e gjithë lojtarëve, ne do të tregojmë forcat tona dhe do të dominojmë skuadrën e Vllaznis. Një problem në kuptime dhe kemi qirë kontingentin në dispozicion për të finale? Pa diskutim. Skuadra është në formë perfekte, është lajm shumë i mirë për gjithë qytetin që ne nuk kemi pas as dëmtime dhe s'ka as një justifikim për të mos asjellë trofeun Durrës. Ata një detemi një pasë të një kërkoni të kohë. Një mesaj për ta? Pallati Sportit i Durrësit ka treguar edhe gjatë sezonit, po edhe gjatë viteve të fundit, që ka qenë gjatë gjithë kohës në mbështetje të skuadrës të utës, kanë arritur shumë sukseset gjithë bashkë skuadra dhe tifozit, dhe iftoj që të gjithë që të bëjmë një fest bukur këtu në Durrës, edhe të cilim trofeo në këti qyteti, sepse me vërte e meriton qyteti, e meriton skuadra, për gjithë arritjet që ne kemi pasur në këto vite. Në si menager dhe të një ekipi të të utës, në këndë vështrimin të uajtë si ju duke të curje e skuadrës? Ky është sezoni imi partë të mdrejtën drejtim të utës, unë kam qenë edhe rival i të utës. Me gjitha të ajo që është gjëja më e rëndësishme, unë kam gjetë në këta ambient, është mentaliteti fitues. Jo më kotë, në gjithë vitet e fundit të utëa ka arritur shumë suksese, mund të cekë tu nën kampioni Balkanit nuk besoj se ka ndonjë skuadër shqiptare me këtë arritje.
Këtë sezon ne arritëm të ishim pjesë e Final Four-it të Ligës Unike, ku kompeticioni ishte shumë i vështirë dhe ishim i vetmi skuadër nga Shqipëria që arriti të konkurrojë me tre skuadrat kosovare. Bëm një performancë shumë të mirë, lam mbresa edhe në vendin fqinj për performancën dhe organizimin e klubit dhe mund të them që arritjet kanë qenë të shumta dhe ecim në këtë rrugë dhe besoj se është çelësi i suksesit mentaliteti fitues që ekziston në klubin e Teutës. A është një skuadër më e mirë ose bolë në Shqipëri? Po vetë trofet e fituar, vetë kozjatja e këtij suksesi, vetë fakti që jemi në finale për të rishpallur të dytin herë rresht kampion, besoj se tregon shumë për faktin që në vitet e fundit toni kryesor i basketbollit shqiptar ka qenë Teutë. Faleminderit.